dollar i argjënd, arer 1794, që besohet të jetë një nga të parët, nëse jo i pari, do dalë sërish në shitje në një ankand publik. Moneda e quajtur, dollari flokët që rjedhin, paraqet një portret të zonjës së lirë në njërën anë dhe në anën tjetër një shqiponjë. Herë në fundi që ishte në ankand, në vitin 2013, ajo shit për 10 milion dollar, duke të i kaluar rekordin botëror të pagesës për një monedë të rallë. Kjo është një monedë ëndër, një objekt i çmuar që unë kam qenë krenar që e mbaj, dhe më vjen shumë keq që e shoh duke u zhdukur, thot Bruce Moreland për CNN, i cili zotëron dollarin e rallë të argjendit që nga viti 1794. Monedën historike që vlerësohet rreth 20 milion dollar, Moreland tha se shpreson që pronari i ri ta vlerësojë po aq sa dhe ai.